sot nuk është vetëm nata e bardhë, por dhe dita e madhe ofertave në qendrën tregtare Concord Center. Qindra njerëz janë drejtuar Concord Center, një prej qendrave më të mëdha tregtare në Shqipëri për të përfituar nga uljet e çmimeve, ofertat, por dhe orët argëtuese për fëmijët. Çmimet e mira, të pranueshmet. Më të mira se e tjera. Kishte oferta? Kishte oferta. Shumë produkte, të detergjente, të ushqimore, çmimet e ushqimeve janë të pranueshme, të mira. Kusht ketë mundësi të vjeri të marri sa ma shumë se kishte shumë mirë. Përfaqësues të qendrës tregojnë se ulit janë bërë me rastin e 2 vjetorit, të cilat përkuan me festat e nëntorit. Megjithatë, oferta do të rinisin për festat e fundvitit. Concordia ka bërë traditë që me rast të festash dhe për çdo event që organizon, të krijojë ambient për gjithë familjen, ka një ambient posaçëm për fëmijët, një ambient për nënat që mund të argëtohen vetë dhe në të njëjtën kohë të mbajnë kontroll fëmijët e tyre. Dhe gjithashtu oferta dhe çmime shumë të mira për gjithë vizitorët e qendrës. Atmosfera festive në Concord Center do të vijojë deri në orët e mbrëmjes.